mos ndahet në katër copa, siç është ndarë aktualisht. Ne s'kemi asnjë copë të ndarë. Janë disa që na e ka marrë qeveria me koncesion dhe nuk e kemi votimet, opozitarizmin e Ramës. Kjo është qartë e ditur shqiptar. Shikoj, zoti Hoxha, nuk më duket se Rama e ka shumë problem se çfarë po bën opozita shqiptare. Përkundrazi, nga që e ka kaq shumë problem, ka vënë gjithë shtetin, gjitha gjykatat. Atëherë, nëse ju drejtësisë anatemoni edhe gjykatat, për dëmtuar opozitën, nuk ka jo, gjykatë. Lutem. Nëse filloni anatemoni vend ndërkombëtarët, mendoj që duhet shikoni ose keni gabimin në atë vend. Mos vendosni fjalë që unë nuk i thash. Thoni gjërat siç janë. Është i vetmi vend në Europë, nuk po, unë s'komentoj fjalët tuaja sepse nuk e kam zakon. Thjesht të thash që keni një problem, nuk është vetëm Rama kundra jush, është edhe një pjesë e opozitës, nuk është vetëm Lulbasha, janë edhe të tjerë. Juve nuk jeni opozita, keni 100.000 deri në 200.000 vota. Po jo mërzetëri. Si foltore. Po jo mërzetëri. Janë ndërkombëtarë që janë shprehur kundra jush. 100.000 vota në zgjedhjet e fundit në gjithë presionin absolut Partisë Demokratike, nga brenda, nga jashtë, nga çdo lloj faktori dhe aktori. Partia Demokratike nuk nxori kandidatë. Kandidati ishte janë 500.000 vota kur Rama u dha 600.000 pensionistëve nga 50.000 lek me zarf. Janë 500.000 vota kur ndihma ekonomike në shkelje të kushtetut, në shkelje të ligjit të zgjedhor të vendit u vajti me zarf. Po çfarë është kjo? Okay. Po kjo është blerje shtetërore e votës, nuk ndodh kjo zotëria. Ne kemi pak të bëjë gjykatës kushtetuese. Themi këtë temë azh. Atëherë, çështja është kjo, si shpjegohet me gjithatë hila dhe po vazhdoj me qenë se unë ndërprer fillim dhe do doja një argumentim nga ju që gjitha vendimet ndaj Berishës janë në një krah. Pra SPAK, GKK, apeli GKK, ku vendi, kushtetusia, janë të gjithë një krau, në kuptimin në çdo kërkesë e Berishës rrëzohet. Në çdo shkallë gjyqësore, si shpjegohet? Sepse unë nisëm nga fakti që SPAK-u është ajo që thonë mbështesit e Berishës, që ka 3 vjet që po merret me një dosje. Një ndër problemet që ka pasur drejtësia shqiptare ishte keq përgatitja e dosjeve dhe rrëzimi i tyre në gjykatë. Pse mos ta marrim ndryshe që dosja është përgatitur mirë dhe nuk ka mundësi gjykata që ta rrëzojë. Duke marrë parasysh që SPAK-u ka dhe asistencën amerikanëve, dhe ka një asistencë, le të themi një markim të fortë amerikanëve në këtë pikë, qoftë SPAK-u, qoftë Byroja Kombëtare e Hetimit. Kështu që më mirë ta shohim në prizmin që është një markim që i kanë bërë Berishës, është një përgatitje e dosjes. Okay, Berisha mund të ketë paranojën që drejtësia po vepron kundra tij dhe domethënë është e politizuar kundra tij dhe ka të drejtën e tij ta mendoj këtë dhe prandaj nuk do ta çoj në gjykim ose bën presionin e vazhdueshëm në mënyrë që drejtësia të jetë e bullizuar e intimiduar prej tij. Gjithsesi ne do ta shohim në vazhdim. Unë kam një shpresë tjetër, është një instancë siç është gjykata e Strasburgut, e cila një ndër prioritetet e saj, kur ti keq gjykohesh, ka pikërisht këtë, shqyrton mënyrën se si është zhvilluar procesi. Dhe kjo do jetë instanca e fundit ku do kuptohet nëse kjo ka qenë një drejtësi e instrumentalizuar, apo ka qenë një drejtësi e cila vendosi drejtësi në vend, nëse mund të thuhet në këtë gjuhë. Një koment të shkurtë. Opozita në të